nisin operacionet kundër kultivimit të kanabis sativës. Rreth 20 parcela me hashash u zbuluan nga policia në fshatrat e zonës pranë lumit të Vlorës. Forcat e antidrogës së policisë së Vlorës konstatuan parcelat pas patrullimit me helikopter në fshatrat e thellë në Lapardhas, Kuçit, Gjormit dhe Treblovës. Aktualisht, sipas të dhënave të para, forcat policore kanë nisur një operacion të gjerë në terren për zbulimin dhe sekuestrimin e parcelave. Nga ana tjetër, priten edhe arrestime të kultivuesve, një pjesë të cilëve janë identifikuar.